Të gjithë ju që ju ka mbet merak me pas një lokal në rrugën B, tash e keni mundësin. Lokalin prej 50 metra katror, që do ta shihni në vazhdim, e kemi në shitje. Jemi në brendësinë e lokalit prej 50 metra katror, buzë rrugës B. Ky lokal është i shfrytëzueshëm nga vetë pronari, e përdor si zyre. Çmimi i këtij lokali është 2600 euro për metër katror. Kontrata realizohet te noteri. Përveç se mund ta shfrytëzoni për zyre, mund ta shfrytëzoni edhe për gastronomi. Pamja është e bukur nga rruga B. Tek lokali juaj i ardhshëm mund të vini edhe nga kjo rruga e cila lidhet me rrugën Muharrem Fejza dhe ka dalje në rrugën A. Është mundësia e fundit të përfitoni nga çmimi, para se çmimi në këtë zonë të rritet. Jemi siç shihet në vazhdimësinë e rrugës B. Lokal i bukur dhe fantastik.